Shqipëria ka autorë shumë të mirë, të cilët nuk njihen në vendet ku flitet gjuha gjermane, dhe kjo vjen si pasojë mos promovimit të tyre. Deklarata ka ardhur nga Drejtorisha e Rjetit Evropian për Letërsinë dhe Librat, Traduki. Ajo pohon se përveç Ismail Kadares, janë të paktë ata autorë shqiptar, të cilët njihen në këto vende. Autorët shqiptar nuk janë prezantuar sa duhet në vendet ku flitet gjuha gjermane, dhe kjo jo sepse Shqipëria s'ka autor të mirë, por sepse nuk është bërë një prezantim i mirë i tyre. Duhet i tregojmë vendeve ku flitet gjuha gjermane që edhe Shqipëria ka autor të mirë, siç është Ismail Kadare, por edhe shumë të tjerë si ai. Ve Drejtoresha e Tradukit ka një preferencë. My favorite is Julieta Lishanaku, the poet. Megjithatë, Drejtoresha e Tradukit pohon se ka pasur një numër të lartë aplikimesh nga ana e shtëpive botuese për përkthimin e librave nga Shqipja në gjermanisht dhe anasjelltas, por që tashmë është ngritur dhe juria, e cila do të vendosë për përzgjedhjen e tyre. And the jury had to decide about 165. Kishte shumë aplikime nga shtëpitë botuese për përkthimin e librave nga Shqipja në gjermanisht dhe anasjelltas. Kjo është procedurë normale. Tashmë është mbledhur edhe juria, e cila do të bëjë disa përzgjedhje. Deklaratat e saj, Drejtoresha e Tradukit, i bëri gjatë ceremonisë për anëtarësimin e Rumanisë në Rjetin Traduki.